Kapitulli 1. Ti therrasësh Perëndis. Lexoni Eksodi kapitulli 2, vargjet 1 deri në 25. Ai I numëroi delet edhe një herë dhe sërish I doli I njëjti numër. Më mungon një, mendoi Mojsiu. Qengji që lindi vetëm pak javë më parë, arri gjithmonë me nënën e vet. Por sot nuk është. Duhet të jetë shkëputur gjatë stuhis. Duhet ta gjej unë përpara se ta gjej ndonjë luan. Mojsiu le në vend të sigurt kopet e Jethros dhe shkon në shkretëtir për ta kërkuar qengjin që mungon. Mojsiu e njeh shumë mirë këtë shkretëtir. Ai ka kaluar aty 40 dimra. Ndërsa ecën, ai mendon, mediton dhe lutet. Pse o Perëndi? Për sa kohë mund ta bëj këtë gjë? Nuk e kuptoj. Mendova se po bëja vullnetin tënd. Mendova se të dëgjova të thoje se unë do të isha çlirimtari I popullit tënd. Gjithçka që bëra, ishte që thjesht I katranosa gjërat. Unë mora edukimin më të mirë në botë. Kisha burime të pakufizuara në majtë të gishtave. Isha princi I Egjiptit. Kujt po përpiqesh atja hidhja? E dija që isha hebre. Isha një nga burrat e popullit tënd të zgjedhur. Faraoni më donte, por nuk isha unë I paralinduri I tij. Të gjitha pasuritë dhe kënaqësitë e Egjiptit ishin në dispozicionin tim. Por ti u sigurove që unë ta dija se kush isha. Ti më dhe nënën time që të ishte dadoja ime dhe të më arriste. Ajo më tregoi mrekullinë e lindjes sime. Ajo më tha që isha I veçantë, jo sepse isha djali I saj, por sepse jam fëmia yt. Ti më nxore nga Nili dhe më mbrojte. Ti më fshehe poshtë undës së armiqve të mi. Kur e pash atë egjiptasin duke rrahur një skllav hebre, u tërbova edhe humba kontrollin. I thash të ndalonte dhe ai qeshi me mua. U tall me mua dhe më tha se hebreu nuk vlente asgjë. Ai kishte ndërmend ta vriste, prandaj duhet ta ndaloja. E vrava atë mbikëqyrës egjiptas. U përpoqja ta fshihja trupin, po përpiqesha ta mbuloja mëkatin tim. Por kjo nuk bëhet dot, apo jo? Ja, kështu përfundova në shkretëtir. Jam batha, jo se pata frikë nga faraoni, përkundrazi, pata turp nga vetja ime. Isha I poshtëruar. Në fakt mendova se po bëja vullnetin tënd. Gjithçka që bëra ishte që krijova një rrëmuj. Ndërsa Mojsiu I përsërit vazhdimisht ngjarjet e asaj dite në mendjen e tij, ai sheh qengjin. Ai ka ngecur në një kaçube me ferra. Ai e liron, e përqafon fort në gjoks dhe I përshpërit në vesh për ta qetësuar dhe ngushëlluar, teksa kthehet dhe fillon të ecë drejt kopes. Të nesërmen, ai do ta çojë kopen në anën tjetër të shkretëtirës, në një vend të quajtur Horeb. Sërish, ku nuk I shkon mendja, dhe I therret Perëndis. O atë, nuk vlej më për asgjë. E vetmja gjë që mund të bëj është të kullos delet, që edhe ato nuk janë të mijat. Më mëso rrugët e tua, më jep të kuptoj pse jam këtu. Zemra ime të dëshiron ty në këtë tokë të thatë dhe të etur. Por ndodhi që mbas një kohe të gjatë, vdiq mbreti I Egjiptit dhe bijtë e Izraelit rënkonin për shkak të skllavërisë. Ata bërtitën dhe britma e tyre për shkak të skllavërisë u ngjit deri tek Perëndia. Kështu Perëndia dëgjoi rënkimin e tyre dhe Perëndis ju kujtua beslidhja që kishte përfunduar me Abrahamin, me Isakun dhe me Jakobin. Dhe Perëndia shikoi bijtë e Izraelit dhe Perëndia u kujdes për ta. Eksodi kapitulli 2, vargjet 23 dhe 25.
Gërmim në thellësi. Perëndia e dëgjoi britmën e tyre. Perëndia është një perëndi që i njeh nevojat e popullit të tij. Tek Eksodi kapitulli 2 vargjet 23 dhe 25, na thuhet se ata rënkuan dhe bërtitën për shkak të skllavërisë së tyre dhe Perëndia i dëgjoi. Çfarë do të thotë dhe Perëndia e dëgjoi britmën e tyre? Do të thotë që duke qenë se je fëmijë i Perëndisë, ai di gjithçka rreth teje. Ai di se ku je, si dhe situatën në të cilën gjendesh. Ai i di veprimet, qëndrimin dhe mendimet e tua. Ai e njeh dhimbjen dhe problemet e tua. Ai është Perëndia i plotfuqishëm dhe ai di gjithçka. Ai i dëgjon britmat e tua, edhe kur nuk po i tharret atij. Teksti nuk thot që izraelitët i klithën Perëndisë, thjesht thot se ata bërtitën. Vetëm tek Eksodi kapitulli 14 thuhet se ata i klithën Perëndisë. Megjithatë, Perëndia e dëgjoi britmën e tyre. Ai e njihte pakënaqësinë e tyre. Perëndia e dinte saktësisht se ku ishin dhe pse ishin atje. Ai i kishte vendosur ata në Egjipt. Pse bijtë e Izraelit u çuan në tokën e Egjiptit? Ka 3 arsye. Arsyeja më e dukshme ishte zija e bukës. Ata shkuan në Egjipt për t'i shpëtuar zijës së bukës. Perëndia e kishte parathënë se do të kishte një periudhë ndërprerje para se ta pushtonin tokën. Zanafilla kapitulli 15 vargu 16. Duke ju dhënë kështu pak më shumë kohë një kulture pagane për t'u kthyer tek ai. Levitiku kapitulli 18 vargjet 2 dhe 4. Dhe së treti, Perëndia e vendosi kombin e Izraelit në Egjipt për 430 vjet që t'i mbronte ata nga infiltrimi dhe korrupsioni i mundshëm, duke ruajtur kështu të sigurt destinacionin e tyre për madhështinë. Gjithmonë ekziston tundimi që populli i Perëndisë të bëhet si bota. Tundimi për të pasur në mendje gjërat e botës është gjithmonë i pranishëm. Në vend që të bëhej një komb i madh, Izraeli mund të kishte qenë në prag të përthithjes nga bota. Në Egjipt, Perëndia i ruajti ata. Në kohën e tij, Perëndia do t'i nxirrte nga Egjipti. Në Egjipt shkuan veç se 70 vet. Eksodi kapitulli 1 vargu 5. Jozefi dhe familja e tij ishin tashmë atje. 70 vet mund të humbisnin lehtësisht mes popullsisë kanaanase përreth tyre nëpërmjet martesave të përzira. Mirëpo egjiptasit nuk martoheshin me hebrejt. Egjiptasit i përçmonin barinjt. Ata i shihnin barinjt si një gjë të neveritshme. Tek Eksodi kapitulli 12 vargu 37, kur Perëndia i nxori jashtë, 600.000 burra u larguan nga Egjipti, pa llogaritur gratë dhe fëmijët e tyre. Kombi tani ishte mjaft i fortë në numër për t'i rezistuar glabërimit nga bota përreth tyre. Perëndia e di me saktësi se ku ndodhesh dhe se çfarë po përjeton. Ai e dëgjon britmën tënde. Perëndia e di saktësisht se çfarë po ndodh në Egjipt me bijtë e Izraelit. Ai e dëgjoi britmën e tyre. Perëndia e dinte saktësisht se ku ishte Mojsiu dhe e njihte gjithashtu edhe zhgënjimin e shpirtit të tij. Edhe pse Mojsiu nuk e dinte, shkretëtira ishte vullneti i saktë i Perëndisë për jetën e tij në këtë kohë. A e ke kuptuar se vendi ku je mund të jetë pikërisht vendi ku Perëndia dëshiron që të jesh, në mënyrë që ai të flasë një fjalë të re? Gërmim në thellësi. Izolimi. Pse lejon Perëndia që të kalojmë stinj që duken si të pafrytshme? Pse na veçon Perëndia nga njerëzit dhe vendet? Pse na dërgon ai në vende të shkreta? Pse kalojmë nëpër përvoja të shkretë të tjerës? Pse? Një burrë e ka thënë mirë: nuk jemi shpëtuar për të shërbyer, ne piqemi për të shërbyer.
Mund të hetoni shkrimet e shenjta dhe të zbuloni të njëjtin parim. Perëndia i përdor fuqishëm individët që kalojnë përmes periudhave në shkretëtirë. Jozefi ishte në një burg të nëndheshëm për 18 vjet, thjesht sepse po i bindej Perëndisë. Në Psalmin 105 vargu 19 na thuhet se Jozefi ishte në burg derisa fjala e Zotit e vuri në provë. Elia qëndroi 3 vjet i izoluar te parroji i Kerithit, pasi i kishte predikuar mbretit. Davidi u arratis prej Saulit në shkretëtirë. Gjon Pagzori erdhi nga shkretëtira duke predikuar mbretërinë e Perëndisë. Pasi u shpëtua, Pali shkoi në shkretëtirën e Arabisë për 3 vjet. Pas pagëzimit të Jezus Krishtit dhe pasi fryma e shenjtë kishte zbritur mbi të, Jezusi u çua në shkretëtirë për 40 ditë. Atje ai u tundua nga djalli. Ata që Perëndia i përdor fuqishëm, ai i izolon, i veçon dhe i shkëput nga çdo varësi tjetër përveç se tij. Ajo që Perëndia sheh nuk është ajo që shohim ne. Ajo që shohim ne janë mundësitë që na kanë shpëtuar ose koha e humbur. Ajo që Perëndia kërkon nuk është ajo që ne kërkojmë. Vepra e Perëndisë është frymërore dhe jo fizike. Ajo që Perëndia kërkon është jeta jon frymërore dhe jo veprimtaria jon. Perëndia interesohet më tepër për enën sesa për detyrën. Ne kemi prirjen që të përpihemi nga detyra. Në shkretëtirë, Perëndia përgatit enën e gatshme. Rezultati përfundimtar nuk është detyra, por është ena që zbrazet aq shumë nga vetja sa Perëndia i shenjtë të punojnë natyrshëm në përjetën e tij ose të saj. Perëndisi u desh ta çonte Mojsiu në shkretëtirë për ta përgatitur frymërisht që t'i nxirrte bijtë e Izraelit nga skllavëria. Ai ishte trajnuar mendërisht dhe fizikisht në Egjipt, por kjo nuk do të mjaftonte për ta bërë punën e Perëndisë. Puna e Perëndisë është një punë frymërore. Perëndisi duhet ta përgatiste udhëheqësin që bijtë e Izraelit të udhëhiqeshin jashtë Egjiptit. Perëndia lejon që ne të jemi në vende të shkrehta, në vende shterp. Vullneti i tij për ne është që ne të na bëj burra dhe gra me një besim të fortë. Besimi i fortë nuk krijohet në një klimë rehatie. Ai nuk ndodh brenda natës. Kur Perëndia dëshiron të krijojë një pemlisi, ai harxhon 100 vjet. Një kërpull rritet brenda natës. Rritja e besimit të njeriut nuk është gjithmonë e njëtrajtshme, por mund të ndryshojë. Një pemë arritet shpejt në muajt e parë dhe pastaj rritja e saj ngadalësohet aq sa nuk mund të dallojmë dot me sy të lirë. Gjatë kësaj kohe ndodh një forcim, pa të cilin druri i gjelbërt do të ishte i padobishëm. Përgjegjësia jonë është që ta pranojmë vullnetin në kohën e Perëndisë. Ne duhet të bëjmë çdo përpjekje për t'ia drejtuar klithmat tona Zotit, dhe jo thjesht të ankohemi për situatën tonë. Mojsiu mund të ishte larguar nga shkretëtira kurdo që të dëshironte. Askush nuk e detyronte të qëndronte. Mojsiu priti, u lut dhe kur arriti në fund të forcave të vetes së tij, kur e kuptoi se kush ishte, më në fund ishte në gjendje që ta dëgjonte nga Perëndia. Zbulimi i vetes i paraprin zbulesës hyjnore. Më afër shtëpisë. Në jetën dhe shërbesën time, unë kam përjetuar kohë dhe stin shkretëtire. Do të ishte mirë nëse mund t'i thoshim që po e kalove një të tillë, nuk ka një tjetër, por nuk ndodh kështu. Kur isha veç se një djalë 10 vjeçar, reagova ndaj ungjillit dhe kështu linda sërish. E dija që isha i humbur dhe i dënuar me ferr që kur isha 8 vjeç. Prindrit e mi më çuan në kishë që nga lindja. Ata ishin besnik duke na marrë mua dhe vëllezërit në kishë sa herë që kishte takime të hapura. Kur isha rreth 14 ose 15 vjeç, ndjeva që Perëndia po më tharriste të predikoja.
refuzova kategorikisht. Jam disi tip i turpshëm dhe nuk më pëlqen të dal përpara. Jam mbatha nga kjo thirrje për rreth 3 vjet. Jam mbatha, por nuk i shpëtova dot. Perëndia vazhdoi të më ndiqte, derisa më në fund u dorëzova për të predikuar ungjillin kur isha 18 vjeç. Studiova dhe u diplomova në një kolegj të krishterë dhe mora një diplom master nga një seminar i akredituar. Isha gati për të predikuar. Isha gati për të shërbyer. Sa më e madhe të ishte kisha, aq më mirë. Isha 25 vjeç dhe gati. Ktu po mendoja. Mirë po Perëndia po mendon të ndryshe. Perspektiva e tij është gjithmonë e drejtë. Me një diplom kolegji dhe një diplom seminari, unë dhe gruaja ime shkuam në një kishë të vogël misionare në Apalachet rurale. Kishim 10 antar, 25 karrige metalike të paloshme, disa libra këngësh, në një dyqan, jashtë një qyteti të vogël me 1000 banor. Qarku kishte vetëm 7000 banor. Për 4 vjet, i deshëm njerëzit tanë. U munduam, u përleshëm, ama aty mësuam që t'i thërrisnim Perëndis. Në mendjen time isha gati. I shihja miqtë e mi duke shkuar në kisha të themeluara, kisha më të mëdha, por unë isha në një vend të shkret. Isha në një vend ku nuk shkonin komitetet e kërkimit të pastorëve. Në fundit ke vetëm 10 antar. Po të ishe aq i mirë, do të ishe në një vend më të mirë, në një vend më të madh. Prandaj, u tregova besnik. Predikoja, vizitova çdo shtëpi në të gjithë qytetin. U luta, bërtita me të madhe. Pse o Perëndi? Pse e bëra gjitha të shkollim dhe trajnim? Greqishtja dhe hebraishtja ime nuk i bënin përshtypje askujt këtu. Jemi 720 kilometra larg familjeve tona. Të gjithë miqtë tanë më të ngushtë, të paktën kanë ndërtesa kishash, dhe ne takohemi në një dyqan. Pse o Perëndi? Çfarë dëshiron që të mësoj? O Perëndi, dhe sa kohë do të rim këtu? Mos më ke harruar? Në atë kohë nuk e kuptoje që edhe pse kisha përgatitje akademike, Perëndia tani po më çonte në shkollën e tij. Atje Perëndia do të më mësonte t'i klithja atij. Atje Perëndia do t'i mësonte t'i besoja atij. Atje Perëndia më mësoi të përgjërohesha sipas fjalës së tij. Pikërisht atje, Perëndia më mësoi rëndësinë e studimit të fjalës së tij. Atje Perëndia punoi me mua, duke më themeluar në të vërtetën e tij, duke më forcuar. Po, mund të isha larguar kur të doja. Në fund të fundit, nuk ke pse të ikësh 720 kilometra larg shtëpisë dhe gjithë atyre që i do dhe për të cilët kujdesesh, për të qenë pastori i një kishe të vdekur. Kishte shumë kisha të tilla në shtetin tim. Perëndia nuk po më lironte. Për 4 vjet Perëndia më mësoi. Kur ai më liroi, u futa në një shkretëtir tjetër. Kjo kishte 35 antar dhe një sër mësimesh të ndryshme për të mësuar. Perëndia i udhëheq njerëzit në shtigje të ndryshme. Nuk vlen një njëjti model për të gjithë. Miqtë e mi shkonin në kisha të themeluara dhe nuk po i kritikoja për këtë. Në një kishë të themeluar prap së prap përballesh me sfida dhe vështirësi. Çdo kishë ka problemet e veta unike. Shumë shpesh, njerëzit me qëllime të mira, udhëheqësit e denominacioneve, duan t'i sforcojnë të gjithë duke i futur në një model identik dhe i inkurajojnë të gjithë të bëjnë të njëjtën gjë. Familja dhe miqt duan që të zhvendosesh më afër shtëpisë dhe me sa duket pavarësisht nga ajo që Perëndia dëshiron dhe po përpiqet të bëjë. Është e mashnitshme se si Perëndia i thërret individët në mënyrë unike tek ai. Ai i thërret dhe i pajis ata që të jenë të vlefshëm për lavdinë e tij. Jo, kjo nuk e justifikon mëkatin ose përtatësinë. Çdo person duhet të zhvillohet ndërsa Perëndia lëviz dhe punon në jetën e tij, ndërsa personi në fjalë reagon me bindje. Jo çdo kush është një ungjilltar i talentuar, një shkrimtar i frytshëm, një ndërtues kishash apo një predikues shpjegues.
Perëndia e tharret dhe e pajis secilin prej nesh. Ne duhet të përpiqemi të përshtatemi me modelin e Perëndisë dhe jo me idetë e njeriut. Çdo person duhet të ndihet rehat me atë që Perëndia e ka thirrur dhe e ka pajisur të jetë, dhe të mos i dëgjojë më zërrat e njeriut. Kur Perëndia na dërgoi në një zonë rurale misionare, kjo na detyroi ta njihnim Perëndin në një mënyrë që nuk do ta kishim njohur dot nëse do të kishim ndjekur rrugën tipike të kishës së themeluar. Kjo na shtyu, na shtrëngoi të kërkonim fytyrën e Perëndisë në një mënyrë që nuk do ta kishim bërë në një mjedis tradicional. Në kohën e izolimit, arrini në fund të fuqive të vetës. Çfarë bën atëherë kur të gjitha planet, dredhit dhe hilet e njeriut nuk funksionojnë? Vërtet, lutesh. Arrin të kuptosh se kërkimi i Perëndisë dhe lutja është gjithçka që mund të bësh, dhe kjo është e mjaftueshme. Në kohë izolimi dhe ankthi, mëson të lutesh dhe fillon të ecësh në rrugën e lutjes. Parimi i lutjes. Kohët e izolimit nuk janë kohë ndëshkimi, por ato janë një kohë për të mësuar vetmin e lutjes për t'i klithur Perëndisë. Pastaj fjala e Zotit ju drejtua atij, Elias, duke thënë: largohu që këtej, kthehu nga lindja dhe fshiu pranë barrojit Kerith, që ndodhet në lindjet e Jordanit. Do të pish ujë në parrua dhe unë i kam urdhëruar korbat që të t'japin të hash atje. Kështu ai u nis dhe veproi sipas fjalës së Zotit. Shkoi dhe u vendos pranë barrojit Kerith, që ndodhet në lindjet e Jordanit. Letra e parë e mbretërve, kapitulli 17, vargjet 2 deri në 5. Çfarë mendoni? Reflektoni për herën e fundit kur ju i keni klithur Perëndisë me dëshpërim. Si është përgjigjur Perëndia lutjes suaj? Pse mendoni ju se të krishterët duhet të kalojnë nëpër periudha izolimi? Pse është e vështirë për ne të kuptojmë që Perëndia nuk është me nxitim? Çfarë fshihet në të qenit në orarin e caktuar të Perëndisë?